Merimanga dhe sunduku i urtësisë. Merimanga dëshironte të ishte më e urta e kafshëve. Ajo mori një sunduk dhe u nis për të shkuar në çdo shtet të botës. Sa herë që dëgjonte një fjalë të urtë, e vendoste atë në sunduk. Më pas Merimanga kujtoi se është bërë më e urta se të tjerat. Kur po kthehej në vendin e saj, pa një pellg të vogël. Ajo tha me vete, po shkoj të pi ujë se jam e etur. U afrua tek uji për të pirë dhe pa një grumbull të madh me banane të pjekura me ngjyrë të verdhë. Ajo u gëzua shumë dhe tha, Unë jo vetëm që do të pi ujë, por gjeta dhe banane të freskëta që të ha e të ngopem. Ajo u fut në ujë për të marrë banane, por nuk gjeti asgjë. Këtë e provoi disa herë. Në fund, vendosi që ta heqë sundukun nga supet i cili i kishte përkulur kokën. Kur e vendosi sundukun në tokë, arriti të shihte pemën e bananeve në bregun e pellgut të ujit, në të cilën po ngjitej një majmun dhe po qeshte. Merimanga e pyeti, Përse po qesh? Majmuni iu përgjigj, Po qesh se sunduku i urtësisë ta përkuli shpinën dhe nuk munde të shohësh se çfarë ka mbi ty, por vetëm shihje poshtë. Ti shihje reflektimin e pemës së bananes tek uji. Tani, nëse don të hash, eja hip në pemë dhe provoje vetë bananen. Merimanga tundi kokën dhe tha, Vërtet, urtësia nuk arrihet me grumbullimin e fjalëve që të bëhen të rënda për shpinën dhe njeriu të mos shohë nga lart tij, por duhet të provojë dhe të shijojë vetë urtësinë. Urtësia është jeta që jetojmë dhe jo fjalë.